Në këtë situatë nuk ka shanse që të hapen negociatat për Shqipërinë, kërkohet ndryshim politik. Partia Demokratike dhe opozita janë gati të luajnë rolin e tyre për këtë ndryshim politik nga e cilat përfitojnë të gjithë shqiptarët dhe të hapet rruga europiane e Shqipërisë që është bllokuar dhe shkaktarët e bllokimit janë një dhe vetëm një. Është pushteti i ardhur në bashkëpunim me krimin organizuar dhe që po mbahet me ndihmën e krimit organizuar dhe një grupi oligarkësh në kosto të zhvillimit të Shqipërisë. Që kjo nuk është çështje personale midis me dhe zotit Rama. Këtu bëhet fjalë për një qasje serioze dhe një përkushtim të dimensionit evropian. Prandaj ndodhem unë sot këtu dhe jo zoti Rama. Prandaj ndodhem unë sot si interlokutori i autoriteteve gjermane dhe i kapitenëve të industrisë gjermane, sepse zoti Rama ka humbur shansin të tregojë seriozitet.